Atëherë gjithse si në respekt tuaj, mund të them diçka, shumë shkurt. Që djenë në deklaratë time, kam kërkuar që të ruaj statusin tim të funksionarit publik dhe do t'i qëndroj kësaj deri në fund, por thjesht dhe vetëm kësaj pyetjet do t'i përgjigjem. Kush është institucioni që vlerëson një vendim të KQZ-s në rastin konkret, se është apo jo i ligjshëm? Në dijen time edhe tani që flasim, asnjë subjekt zgjedhor nuk e ka ankimuar vendimin që mori Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në raport jo në absolute. Vendimet e Komisionit Qendror i Zgjedhjeve kanë një drejtim caktuar se ku ankimon. Është kolegji zgjedhor dhe gjykata administrative. Në dijen time deri tani që flasim nuk ka asnjë ankimim të tillë. Kështu që fakti që nuk ankimohet do të thotë se në brondësi ai vendim pranohet dhe për sa kohë është në fuqi nuk ka pse diskutohet. Me deklaratat politike nuk merrem. Jam parti që mund të ankimoj këtë kushtetuese. Në absolute kam thënë ka proces verbale, ka vendime, ka protokoll, ka gjithçka që verifikon, ka gjithçka që verifikon pretendimet në fjalë. Cili do mundet dhe është i lirë për ta gjetur pasi KQZ-ja është e hapur. Ju thashë që gjithçka është publike dhe mund të verifikohet. Për mua është krejt e kundërta asaj që është deklaruar. Faleminderit.